Si jo me të dëruar dëzës dhe personel arsimor, është një nderi veçantë jemë këto, se përfaqësu si qeverisë këtë rast me një kontribut të vogël, me punë të mirë që është bërë. Gjitha fjallë të tha Krishtofi, e falenderoj edhe Komisionin Evropian për kroja që me ka dhënë, edhe kryetarin e komunës, këtë rast edhe komunës, besoj që nuk do tjetë projekti vetëm cilin do të përkrojmë në Podujevë. Unë do t'i kisha uru për këtë punë të barë edhe për këtë fushë sportive. Besoj që edhe Podujevë ka shumë talenta, ta ne pishojmë dhe ndoshta edhe do t'i shfaqim këtë fushë këtë. Urime dhe gëzuar.